Qartë Elis. Prit ta marrë një ta prit një sam qëton. Isus, a Isus, Alvios. Hajde, ishë dhe për s'kam në fa kështë tashmë. Ty, a? Po thua, a? Po thamë. Hajde, hajde, ta përgjun ti, por një unë. Hajde, për top. Nere. Una? Kënë fëtuar një bombonja. Kënë fëtuar një krem banane. Që pyt, që pyt, që pyt! Gjini! Gjini senet e flikshove, të fshirën e për shtëpjede, për shtëpjede, senet e tavlina e bukës kërën e zëvëtë. Qa me gjithë, qa me gjithë, bravo! Që një ojë porë! Një të fshirën në për 20 minut. 20 minut, më të gjëje? Një filgjën është tim shef. Setet, mërë setet, gjitha. S'kam gjitha, komplet. Kuku, e ku janë? A krejt, a? Për 20 minut. Që e gjitha dhe një? Këmi gjithë tjera, bre! Këmi gjithë tjera, të o, që asë zemë? Që e një? A gjithë e një? Që kje, u kona ju? Po, që ato? Jo, mërë, mërë allato, mërë. Si di? Ishte mërë se në matë që parë piju kamë me? Këmi, këmi bu? Ana për... Që vetë, hajtë alpjo, shajtë e mërë. Lëvë, lëvë, zëshme. A për si? A jo, nësof. A gjithë e almedine ishte? Në për shtëpi vjen kre? Kej, filgjonët! Ato të rëtullofit filgjon. Që edhe një që kjo... Që ato s'kep? Që ty i lash unë. Për me? Hajde, adi, që të që edhe në gjitha, deni që të që ej. Edhe qaj filgjon, nuk kape. Qaj që ato, s'kape. E qita një! Dere! Filgjon... Qaj që s'kapus ato. Filgjon që e gjithëm. Hej, kri, hajde me buqë qëto. A për në buqë mirë. Që një? Ibrë. Që e dhe një? Unë diki. Dika, ka qyri që ato më njërë po. Në freza, mundet me kona jo? U gjithë bre, në përlume. Krile të tua në shka këtë dhe në. Si vësua këty në. Që një finë gjatë të fejta? Që një? Ako, unë ma qimë të vësaj. Këmë të unë. Ja, ja, ku? Një filgjan të një të dytë? O, e, që së poshë. E, kështë e më bravë në në mesinë, asa. Ja, e, këshyra asaj, do alpjes, këshyra. Gjurë më radhë, sështë ajo është në qajit. A, ku në qaja? Në qajo, ku në ajtë li. A, mërë në qaja? Ku? Në qajtë li ato, sështë ajtë. A, e, kështë e kojna. Ta, ma, pëmë, ta shko. Hajde, amen. A, o, qaja, që të mi, ato, ju. Ja, ja, sështë ajtë. Qëtë në thotë? Kri, qëtë i kom këshyrë? Kupe. A, gjitha? Qa të vasë? Jo. Qështë rëndonë? A, vete dhe ma gripit njëra? Ha? Po shpina. Borg. Po shë? Unë. Së me thëmë setët e filgjaneve ka nërë bashkë me pjata. Zë shënua. Po. Së di, gjithë e dyja. Ishin do lapet i hapet i kontrolove, apo? Po. Ato po. Jo. Të grimi dhe qëka? S'kena pasë këmë ndodhe. A mua dhe qëni i po përgjiga në kejba, e që shi mërë në përgjëm në ta ka të kej? Po i shi mërë në kejnë salëntit më kam. Mi tavolinë, që apë më i zërmë në? Më bërë, së më bërë në gjeshti. Po, kria i ka gjithë dë! Kam gjithë dë unë. Dë, oke. Që këne a këne këshyrë? Ej, këshëni qëto magë, po kreti ka këshyrë, këshëni qëto, ej! Edhe këto do lopë të krytë. Në shka të krytë, atë bjëllë, sa tonë. Kisha fërë, që përë dhjë. Ja, së më bërë. Arë, e di ku me pati? Këva t'im të këto pash? Pat. Si anë jo? Hej, këshërë në dikosht! Ta u fëgjona këna me pash. Dhejtë! Dhej t'o vlajin a gjitha, në mërëllë. Kontrollën edhe në basë komodinë, me. Pollën. Qëtu i këne këshërë krej së tash, bëma? Këtu i gjitha. Jo, një gjitha në banjë, një... Këtu në koridorë. Këtë që të ngrim duket, po.
А то я тут не жил, да? Что ты по? Где там? Кес там видно. А, кшира, кшира, альбеди, кшира. Скамо, что есть? Кшира. Где это им мука? Парфюм, пач. Юля, не кшир. Паста. Ю. Чай брел и парфюм, я не шплю, а там что-нибудь кашти. А, где ты здесь кам? Ю. И пашу на кашу. Кшир, не кшир, не башку. Bash më të letë të verë të tjerë. Tu nalë të këni qyrë. A i në vizë të të qenë jo? Jo, jo, njësa i. A për ishte të piqë që farë, se di kështë e kështë të një. Burga këni qyrë. Po. A të nalë të këni qyrë së qëllët. Qyra të këni, qyra. Tu e këni qyrë, qyra më të të? Të të të. E që tu e këni qyrë? Së po do. Постер, постер. Чи ли чей там? Микровен. Я. Сканит. Сиди, ско. Да там тот грейк. Грейк и туш. А на вес. А где ты рад? Эй, ну бой, ну бой, крит, что то мы на это. Do në më shpërndo, më mirë, më le. Po, është të tërkën tanë, qyra në banjo, atje. Qyra, Grekos. Pa, tina. Qyra, qyra. E do në që të gjitha në. Tu kryo ka qyr. Banja në qyr. E gjitha një! A gjitha? Co i kena bon? Këmë nga lëbë në shqipë. Këta janë sejtë. Këta janë? Anë qëta? Këtë gjithë? Në të gjanë, qërë një zbët së përta? Nërmanë të spatë mua. Asë këtë. Këtë në ardë, e pas ka qëjtë dikosh. E qëto? A ko qëtë ardët? Qërë mas e kini vrejtë. Ata janë të unë, të që zëmë. O njerës, qërë të oblën të karamellët që kini vrejtë. Ej, mas e mërë matë të unan. Të u nëtë janë. Po dhe që ato që i kam pia qysh? Po di, që të akon a i sanë? Jo, s'ka i këmë qyshë. A, i gjitha një jashtë. Qërë, këtu të karamellët që kini vrej që e kënë mlluë. Të cida? Që ato që i kënë... Më shtove qëto du të me qytë? Jo, jo, vetëm qëto shkatë më shefë të shkru. Qërë, unë e gjitha të karamellët të i këshim pas mlluë. A, veç pak, se qëto që u këna vonë ative, qëta? Qa të thajnë po vetë supa, edhe thaj kino. Dë? Pas, edhe pas, ku janë? Që të spatë për mi filxanë, ku shë që i të iso? Ha? Aja i shkonë nërmanë, shef. Ju, ajo, që të kjo këtë. Jemi është. Ajo, të po të shkonë të trojë. Se që së me hapur ishë. Jo, të s'kënë shkonë. Qërë mësë qenë që të poshtin do lapë të furë këto. Jo ma të këqyrë asë në qëta. Pjata, pjata. Ku është e jam ja filxone? Këtu, na. E të mërë? Jam gjetë unë e kapë. Mërë, mërë. Sa të mërë. Bo, mëse. Mërë gjetë atë karamellët i këshin pasë në qëta. A komë mos, të i këni gjetë? Dy, po pjata. Edhe tri. Veç këto që ja u kina qëtë. Po, tri gjetë. Edhe tri. Një gjithë e brënë e lavatri, që unë e me dina që duke. Nështë ta në një rovë në kuqe. Së di, e në qërë. Ja, kemi gjithë e në. Kemi drejtë, dhe aja në përshme. Shpje, ti të jo, ta? Një, dhe. Bra. Mungojnë 5 pjata dhe 3 gora. Në dina qërë këtë të tuat, jo. Bu. Dhe të shtratë në të këni këshyrë të përpunë. Të po? E, këshyrë në nërmanë, mësë i shtinë të shkanë. Mësë kanë shtinë kufejra në i tanë? Në të shkanë të dhoma kuqë? Po, dhe shko në këshyrë në? Shko bjeri njërë zirë e shkanë të dhoma kuqë. A në mërë të dhajë?
të dhe më kuqe pëse? Më qëri. Helvetin të koshat e falara feja, po? Këshyri krejt si kam këshyri. I më mingrej organët, të më ka për shumë i ka uqë. Kështë është ai mo që i ka putë të shumë? E mingrej to, jo. Që u më rëvlo ti më sfolë këshyri, a shtar të gjeti me pia? E gjeta, e gjeta një. A gjeta në? Po më një, jasë. Kërë në shtrata? Po fëtam përfumi më këshyri. Hej, këshyri të do më këtasish, hej! Nga, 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 nga. Që të shkujëm, se rani hina. I të janë zilë, gjithë më një? Po, një akum gjithë atje në salon. Ku e gjithë e vetë në salon? Që e dhe një? Në më kam vërë dhe të. Që të dhe kam dhe? A gjithë të salon dhe kështë? Që ku e kam qirë? E gjitha dhe një? Që edhe një ndhëmë të nasist. Oke, u kretë me se? Jo, jo, mungojnë 5 pjata 3 gota. Ja, një pjata e gjithi grej ku ndhëmë të në. 4 pjata 3 gota. Ama, po, po. Ama, si pete kërvati jo, të? Po, kërë. 4 kërvati. Qërë të që kja vazë një? Qërë allë të vëllë, zësë të s'kjë vështë? Më s'kjë dhe në posë të tëra. Ta s'kjë vëllë. Dhe kohë të në një një. Edhe... E gjitha një pjatë! Ku? Që më të kanë shtinjë. Këtu! Nuk jenë mërë. Po të le, ku e gjithë, po është... Do më thonë, rastërsh të kam asë dërë. Brek të ku jenë. Sigur, ditë më të këpon. Nuk besoj se ata janë shumë zhjurë, që nuk besoj më të kanë putur këtu në do. Së përshar, ma. Së përshar, ma. Së përshar, ma. Do më thonë, edhe trafizjona për mëngin, edhe dëa. Poster... E ato për mi, ku se ka qitë? Aja së ko për mi? Qa e për mi së konë? Që ke lullë, a ka be? I më së ka që atë të. A më nësë? A më lullë për mi së konë, ku se qitë atë atë atë? Ku? Te panorama i në dhe i në. Ku javë? O, ku janë halohë për e? Më s'kën qëti edhe këto të robat. Filxion, e... O, këshyrë Albiës, më të kështë të këshyrë. Këshyrë Albiës. O, dhe më sëjë. Kam përkada pjatët me filxionë. A kini partë edhe ma kuqe? Që di. Të ushqime që kanë rarë nësot në frigoriferë? Ja, ja, sëmë, ka këshyrë. Kretë që që kja. Në për jërgane brënda të në jasë kuqe. Qyve atë dikit? Në ja, se ndihet, ndihet. E, ronë është, apret kri, edhe kri. Kri kontrolore të lodrat. Ska. Të topo? A i gjithë e Greka? A i gjithë të mërë? Bravo, ku? Shtë rrënda, ku shë ka punë? Dore një tre pjata, edhe tre figjana. 7-7 në gjithë. Pishlonin në shta po vjenë. Ma gato i kam këshyrë zamër. A i këni këshyrë kaj? 7-7 janë ardhjit. E tjirat ku janë mërë atëm? A ma përti. Sa më rrë? 7-7 janë. 7-7? Edhe 3. 3 ta vla 3 këse e në t'i ly. Që zdim të janë. Nërman. Ku kanë mujt Milon këta shqiptor këtë sanë? Hej! A gjete! Që kjo e kujna që konë që kjo kofë e vlo? E nuk është e Jonja! E apishe pro! E Jonja, Jonja! Na përëman tema që... A, që ato kërë të kofë? Kom... Pasë është ta? Kur është ta? Nëjse, lene. Gjitha një ku gjanë! Bravo! Ku? Të robat e mija! Ku? Të robat e mija! Qërë një në për ormanat! Se një anë në për e mësile. Me fanë edhe që shto më një pëshikë samë.
Ce zi n-a părzit, pa mă nu-i mă ce ar să-i fi? Ce vei că vă ca un man? Ce e din ea? Vă și mă sunt mă că știa în cofer, să... Să dii... Ai și rău albia să dă tu urechi me și eu, iau și... Tot spun o zan. Vă rog și bună tăi, vă rog și bună tăi, vă Arde ta këshira të nalt? Koj këshira. Hej. Vedi më këshira. Pa. Të pa. Kjo së shë jona? Jona, ka vëzhej. Se di ose kjo ishte kapra që shka që pëpim te. A ka në rëmë në pleshet mi, a fa? Dhe dy! Jo? E kjo qënë të në hape. Jo. A pe te. Dui filgiana, trei piata. Că nu uite. Tu s'ka, mă. Ia, du-n mu kona, dhe pika. A, kësur të tisha dhe një? Po, e qela, veç kështu mi fuk përbu ju. Te une nuk ka. Ardi, dui filgiana, trei piata. Po mu gajna. Dui filgiana, trei piata, kështu. Nërma s'ki ishe gjerë, dhe? Jo. Qësi sa ta janë të zhuar? Nuk në fusin ata më shumë se një. Një pjatë një filgjanë në një arma. Ja, une nuk ka zhjask. O, për mësë ljane kështë të ishë, atë e. O, zëtë një. A të ke se një tabëll e ka gjithë kjo i kjetë. Një tabëll? Ku janë? Albiasa i ka këshirë grek i krejtë që tua? Arditi i ka këshirë. Edhe unë të më këtëru, hermano. Gaj kuku, s'pas. Ha? Jo, i levizel dhe din krejta i kam pash. Ato i kam haprejta një për një. A këshyre në dhomë të ku qa? Këshyre i kam levizel, i kam pash. Jo, që është ashtë për këshyre. Ku, këshyre, asa u s'ket. Ten. A gjithë e dhe që? Ku janë tjera të vëllë? Në mënë termin të s'kishtë se kërështë. A e dhomë të ku që këshyre? A dhe ty e në mitë. Hej, nëse kanë qitë tokë dhënë që... Se pësej që atë që për Kria, i këshyre të ishat? O, po, i këshyre. Ej, jo, ato api arditi për i këshyre. Ska. O, në kush që janë? Nuk e di, jo, s'kam qërë gjë roba. Fash. Qëto a keni kontrolu? Po. Po, që. Lurë të tjetër, kanë s'ka vlaj. Qënë të tjetër, mësë kanë shkyre. Po, dhe më borë këshyre, mësë kanë e më borë se këshyre, po. Dërë dhe krek. Kanë figur kohë. Dërë dhe krek, më shuk Jo. Për hunë e... E gjitha njo! Ku? E gjitha njo! Ku? Qka? Në pëmë! Ku e gjitha? O, diko, gjitha të zëllë në e këna bonë. Brel? Po, pëmë. 2, 4, 6, 8, 9, edhe një filgjan. Edhe këtë së jetë. Kam ujnë kombre. Këtë të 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 këtë. 2 tabla, një filgjan. Edhe një filgjan. Po, po, të u bjo këtë për të kaltë, në s'kena që këtë për të kaltë. Ska. Jo, tabla që të sërë. Kako...
A te do ma kuqa kini pa? Po, a i shkoj. Ardite. Ta shti duhet një filxhan dhe filxhana. Veç edhe një filxhan. Një umbrellë dhe gjeto. Një filxhan edhe? Veç edhe një filxhan edhe tri tovla. Tre pjata, po. Tre pjata të kremë. Të gëzume. A i keni heqër këtë këtu poshtë? Po vej qërë marrë ditin. Të kjo? Nuk qilet e. Se nuk qilet ja. A kështë posë në borë, nëjë thanë? Ardet? Jo, në borë kë kontrolohëm. Edhe në ty edhe tu e kontrolova që... Më se kanë futur brënda në një speci ose qëtë. Hej, a i Nikon do të kuqe! Po, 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 s'ka atë. Ku janë pra dhe tri tovla? Ku i kinë në shu? Ka? Studim... Qëto në ka gjithë grej, ku një filxhan. A i kini qështë to? Ku vrej që e arditi. Ku një që? Si besë uvet. Qërë një tobal? Ku? Bravo, qërë një qërë një bravo, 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 bravo. Po deka. Edhe dy tobla. Makarona. Ku? Bravo. Qërë, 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 bravo. Po të ndekje. Po të ndekje. Edhe dy tobla. Makarona. Jo këqyra. Sko së në. Të këqyra. Të këqyra në tost, më s'ka. Tuk në këqyra, sko. Edhe dy tobla dhe një filxhani. Supa, ku janë? Ku je jo, Filxhan, i bukur? Ku je... Ta shti ta, bëlla, duhet. A ti ta gjithë një pakur i gjatë? Ja, përës. Këna përshim, bëpërës, s'ka nuk. Qa është ajo? Qa është ajo? Elmedin? Elmedin? Qa të të diko? Në qka përës? Qa të dhëtë më konë dika? Këto pjatët në... Ja, ko përshirë. E, shikëmi mos ka lëndë njërë si për kamerë, nësë? Ne i pjatë si për kamerë. Po, e mbura. Jo, mo, duken se vrejan. Ua, qa? Kuku. Edhe një filxhani edhe në tobë, dhe kina. Që filxhani në dhomë, qërë e anë? Dhomë, të krija, të krija, shpejt, shpejt, të krija, shpejt, shpejt. O, shko një, krija. Edhe një? Edhe një, një filxhani edhe në tobë. Që ta dy shtrasa dhe të kohë. Qërë të ku? Qërë të kohë? Në këqyra, sko. Ku arë së unë e kam parë krijt? Unë e kam qyrë të krejtë. O, nënë, nënë. Krijt, krijt, që është bëdesh të e përshë nga filxhani tjetër? Dhe ku a filxhani fundit? Dhe qëta dhina, qa sa vëdo vjene, ne? Ja që të s'ko. Dhe gjithë në salon. Hajde. Shkja. Që është dhe shtë në e këto që gjithë? Dhe shtë e që gjithë në gjithë dhe, s'ko këto. Ka! O dhe ku janë? Për një, e. Pa! Për edhe. O, Allah, sa zore. Ko ka mund më shirë, vlo? Ha? Në dhe në ku i keni më shirë që ata dhe? Në vazë, më së... Dua një. Vesh një filxhana, në të gjimë. Ta, vla, këshin brele, këshin shti filxhana. Ku të gjikimi? Mi gjikim, mi ka pak gjikim. Qa të dhe? Ka, e, ato... Po, adhe arditje që ti një qapën për funi, atë... Të meshme, bre? Tavolins. Filxhani, ku ka mitë. Vash po më interesën ku je, sa pëdoll jena na këto se s'kena... Ku më mëtë me kamë bre? Një ku proba? Jes, bës... Shhh... Më su kona të? Prejt grek, se pëdoj me thonë të shka. Në qels, edhe kanë shtia të mrena. Ku? Ajt hapen e... E pa shumë mërë të farmacis? Ajt qera? Ha, por ishtë, amë pa qels.
Ce? Ce? Te cria? Te ardite. E cu o këto vlo se s'kena... E cu mora? A? Cu o? Shpet, kri, shpet, kri, shpet, kri, shpet, kri, shpet, kri, e cu mora, to vle, në vur. Te ardite, ju të mua. Gjagi. A gjagi, te kria! Te kria ju. Në freze këshën s'ti to vle. Vrshder. Po e këmë këshyve frizi ku. Po ma suki t'i shkëm. E kalu. Në i pa mirë. He he he. Te kria kjo. Jo, te ardite. Po ferë se u këshyve. E, unë e hina. Unë e temin e këshyve. Je! Skolim. Ma mëna tash me hëngur buk. Okej, faleminderit. Ma mëso me hup. Ëh. Somata zbuka më. Ta serë që na të. Do vë mot. 5 euro. Euro, thon grek. Bravo. Çu jam zhyt. Sa ha kom. Çu dit nëse jam zhyt. Sa interesant. Po më duket vetja si ne ato. Unë e kyra po fjerim, tem nuk pat se... A më kufertoni su kon, Albios? Jo, jo. Unë e kyra. Jo, kufert. Kovan, kufert të arbitit. Hej, këshur një moni sët, a? Jo, e zoni shumë që të. Greka, po lukë i përmë. Da që përmë një cikore, lusht kam. O, që në lepë në përmë një lusht jam. Ankin bërmë. Hak një sët e sës shëllargu në. Se këm po provë nga halë me ti në këshur. E, të ku i shkanë që është dhe? Që to? Thash në s'kena qitë sa në portokal, këshur e këshur, në trolej. Ku për të? Një në fur, një Samiri ka në më... A dhe si e në orë mrena, me Elmedinën, e këm po bardhë mi kamerë, të shkonë shta aja për dhenë, e kërë këm po për mi. Halal në këftë, bravo. Allah, këtë gjemë në mimë shme. Që shkaj me? Qelo, tira në qelë. A, të të shtë në shkaj. Po, për me. Au. Qysh janë e qërqalë për të lavanderi, oj ma. Ka me vërë, po shalë, në më. Në kështë e falosë. Albi Ufe, ti më palu në krej. Po. Ti me kopë më palu, Albi Ufe, mi shtë një ato e për në vendik. Po si këmë bënë, që shau. Jo, be, ti largëve shputë. E shtë të palu ti, ha? Për këni përgjëm na? I bojnë a bashkë të që po së tani. Po që përsa ti ki bënë të... A me do se... Me thonë, pu në kanë i palaj, që është kja? Unë i kam 4 topa, tjetë i zdi 5 sekundë. Mërë për një shkrepë zë Elmedinës, Lus. Elmedinë? Hmm. Shkrepë të qakmakën me për të dhjezë kërë. Për soli qakmakën. Kuqa kam ditë me bo.